familjeve të tua 20 e ca 30 milion euro që mund t'ishin bërë 17 shkolla, 18 spitale. Që ky vend mos ishte smurur më dhe t'ishte edukuar perfekt. Belindi ka mbritur në studio dhe Belindi përshëndetje mirëse. Mirëmbrëma, faleminderit. Dua ta shoh pak orën për të thënë që e kemi në dispozicion kohën ton. Pra paraprakisht përpara se të vim ke tema, ti ke përmendur që javës që vjen mendohet që mund të ketë një zhvillim në raport me emra dhe me emra të ri. Me emra të ri? Po, po, kjo është një dosje që unë kam nisur si një kallëzim për dosjen 5D, për kompaninë 5D, duke paramenduar dhe duke patur një informacion që këtu janë 5 drejtorë të përfshirë, po këtu po dalin shumë më shumë, sepse hetimet në fakt kanë nxjerrën pa të gjithë zinxhirin. Hetimet e kujt? Të SPAK-ut. Hetimet e SPAK-ut. Po, për hir të vërtetës. Këtu do duhet ndalem t'i jap atë që i takon Cezarit dhe pa diskutim mos kem asnjë kompleks për të që s'po e bën punën si duhet, prap. Pse? Pra, ose sepse Erjon Velia ende nuk është person hetim. Ndërkohë sot jemi në ditën e 92 që kryetari i opozitës është në arrest shtëpie pa prova, pa akuza, pa asnjë fakt nga njëti SPAK. Ndërkohë kryetari i Bashkisë Tiranë, një krye hajdut, një bandit ordiner banal, i cili është i kapur me duart brenda ke 5D-ja dhe ke incenatorit Tiranës. Ke incenatorit Tiranës e dim. E dim, po e dim edhe këtu. Po e thon vet, e thon punojësit, ekonomisti e kompanisë 5D, i shkruan Mikesha Sëngushe i thot që këtu në pronar kemi Lalierin, aksioner është Lalieri. Tani unë e kuptoj që ky mund dalë dhe të thotë që Lalieri nuk jam unë. Edhe mund ta mohoj këtë pjesë, por Lalieri e di një Tiranë e tërë dhe një Shqipëri e tërë se kush është. Por të ndalemi ka ajo çka po ndodh sot në bashki. Rezulton që i gjithë zinxhiri drejtues i Bashkisë Tiranë, drejtorët kryesorë të Bashkisë Tiranë, sot që flasim janë 6 të proceduar, 3 në burg, 3 me mas sigurie, janë 7 të tjerë në hetim dhe llogarisni 16 drejtorë kryesorë të Bashkisë Tiranë janë të proceduar në hetim ose presin të shkojnë në burg. Po Belindi, le të themi hajt po ruajmë një lloj elegance për të mos i kriminalizuar të gjithë bashkinë. Absolutisht jo. Nuk e bëj unë këtë që them që gjithë bashkia është e kriminalizuar. Por ama, janë gjithë bashkia është e kriminalizuar. Shiko, e gjithë kupola do të janë, se unë nuk kam asnjë problem me punonjësin e shkret, me ata specialistë, me ata që shkojnë bëjnë punën e tyre. Punonjësia që tha këta qelpsira, marrin rrogën, se unë marr 600. Ti më thua se ka kuptuar ajo? Ka shkaj Ivane pas ka qenë ajo? Sipas ka kuptuar, ajo duhet bëjë detyrën të thotë që këtu këta po vjenin. Ajo ama është punonjës jam privat. Është në kompaninë private. Është, është tjetër gjë, okay. Është në kompani private. Okay. Në asnjë moment, edhe pse unë shpesh e kam përmendur faktin që Bashkia e Tiranës sot është kthyer në tempullin e korrupsionit në Shqipëri dhe më gjerë duke shpikur skema që nuk i kemi parë kërkund. Nëse më gjeni një rast të dytë në botë. Më fal, po skema, që ka ndodhur kjo që ndodh në Bashkinë Tiranë dhe për të bërë sifon. Po më kjo është pa dijuar. A di kjo është pa dijuar? Kjo është pa dijuar. Kjo është skema jo, më idiote që mund të ekzistojë. Që të vjedhësh 100% tenderat e bashkisë, ti marrësh ta hapësh kompaninë vet. Ti marrësh vet dhe i gjithë shtabi elektoral i 14 majit i Veliajt, që është njëkohësisht dhe shtabi i drejtues në Bashkinë Tiranë, të jetë i përfshirë me duart brenda në afer, kjo është e padigjuar. Tashi kur kanë mjafton për shkak të jap dy emra se njerëzit nuk e kuptojnë kur tem ton. Që ta kuptojnë. Milion. Me siguri që duhet kanë dhënë goxha para me patronazhistët për të bler votat. Po ça thua Madi, ti e mban më nuk kam qenë këtu ty dhe të falenderoj shumë që më ke dhënë për herë mundsinë edhe hapësirën mediatike që të flas për këtë çështje, se ne kemi edhe një problem. Përveç Syri TV dhe disa mediave tjera, nuk flet njëri tjetër kundër Erjon Velijës, sepse gjithë ushqen me paratë e lejeve të ndërtimit dhe paratë që jep Erjon Velijës dhe paratë e incineratorëve. Por un vitin e kaluar kam qenë këtu këtu ku kam denoncuar edhe nga ty rrugën Xhon Belushi që ka qenë e pabesueshme, që shtroi me asfaltin e bashkisë, me punonjësit e bashkisë, me mjetet e bashkisë, tenderoi fiktivisht, paratë i jepeshin një kompanie në mënyrë fiktive, mbante lekët për paguar detyrimet në shtet dhe 80% i kthente mbrapsht këto lekë i dhashin fushatë. Dhe për shembull të të marr dy drejtorë nga këta, njëri që është në burg ose po të marr 3 ose edhe 4 po i deshë bashk. Po të marr Taulian Tusha, sot është në burg. Shef shtabi elektoral i Erjon Velijait në 14 maj në Tiranë. Mariglen Qato, përgjegjës i deleguar politik i Erjon Velijait në njësinë numër 4. Eglantina Zëre, drejtoresha tjetër e proceduar e Tirana Parking, kryetare e PS-s Laprak. Janë të gjithë shtabi drejtuesme që kanë drejtuar fushatën, që kanë bler lek, kanë bler vota, që kanë rrahur gjoksin që unë kam edhur 1 milion euro në fushat, unë e masakrova Belindin, e munda me 5.000 vota në njësin time, unë bleva 7% votave në Zalherë, thot a i ish administratori i njësis bashkjake në Zalherë, Arben Maloku, i cili është i kapur në skem identike dhe i. Si 5D-ja ka një skem tjetër, ky vetëm ka vjedh 6 milion dolari kemi kapti, deri tani.
Ja ka hapur Tjatit dhe familjarë vetvet. Janë identike njëta skem dhe janë trupa elektorale e Tiranës në 14 maj. Shumë kush mund të shohi këtë si një revanë shtimin, apo si një ndjenjë hakmarje, nuk është as pak e tillë. Kjo ka të bëjë me transparencën dhe me premtimin që unë i kam dhënë qytetarëve Tiranës, që unë do bëj transparent çdo shpenzim në bashkinë e Tiranës, çdo vjedhje në bashkinë e Tiranës, dhe do mbroj me dinjitet dhe me gjak çdo vot që kanë dhënë qytetarët për ndryshimin. Por, linçimin, blerjen e votave, përbaltjen që ka bërë kjo band, ky grup i strukturuar kriminal që gjendet në bashki dhe sot gjendet gjysma në burg, dhe shumë shpejt do shkojnë të gjithë në burg, këtë nuk e falin qytetarët e Tiranës. Pse mendohet, pse mund të më bën shumë përshtypje? Natyrisht që ka një lloj sforcimi nga kryetari i bashkisë, mënyra e tij të folurit prania në programe televizive pro qeveris, mënyra se si presioni që na bëhet ne të gjithëve duke na kujtuar deri rrogat e kalamajve, po çdo gjë, edhe shumë gjëra të tjera që na bëjnë edhe për të qeshur dhe për të qartë, për të vërtetës për të kuptuar dimensionin e toksicitetit, ne helmi të madh që qarkullon këtë vend. Mbas Mbas vjedhjes, mbas diktaturës, mbas patronazhimit, mbas marrjes pek të Shqipërisë, ka dhe helm pastaj që edhe që të vetëm të vdesësh të ngordhësh ti, po dhe të helmohesh nga një çikse. Si mund të jesh ti me supremaci morale? Ti duhet të jesh barabart me ta, me hajdutët dhe me qelbësirat. Okej, po megjithatë, të krijohet një përshtypje sikur ky djali do t'ja hedhi. Dhe në fakt, nga pikpamja e të drejtës hyjnore, nuk ka kuptim t'ja hedhi. Nuk mund të futet në burg të gjithë të tjerët. Dhe kjo historia e dardhave mbrapa shpine është sa hajvaneske, aq qesharake dhe aq dallaqe. Por ka dhe diçka adi. Shiko, ky me të vërtet po i fut dhe këto ta them me bindje absolute, dhe këto kam kohë që e them. Po të shihni deklaratat e mia publike, në momentin që rritej gjoksin Erjon Veliaj për incineratorin e Tiranës, dhe që në të gjithë qarqet politike dhe mediatike qarkullonte thashë themnaja e madhe që ore ky është i paprekshëm, dhe krau i tij djath apo bankomati i tij në bashkinë e Tiranës, Taulan Tusha, nuk e prek njerëj për këtë çështje. Unë në korrik të vitit kaluar kam paralajmëruar arrestimin me regji dhe me porosi nga Erjon Veliaj të Taulan Tushës. Në janar të këtij viti kam dalë në deklaratë publike në javën e parë të janarit. Kam thënë shumë shpejt, pesë drejtorë të bashkisë Tiranë do duhet të hedhin short se kush prej tyre do të bëj burgun i pari për Erjon Veliajin, sepse të gjithë po i lëshon Veliaj një nga një. Përse? Për të shpëtuar lëkurën e tij. Dhe kjo që po ndodh sot është një në miniatur, një kopje e mënyrës se si Edi Rama po lëshon gjithë të tijët, ministrat e tij dhe drejtorët e tij për të shpëtuar vetë, dhe ndërkohë Veliaj po kopjon motamo skemën e Edi Ramës, por harron që nuk është Edi Rama. Dhe harron që edhe këta drejtorë që po shkojnë sot në burg dhe po bëjnë burgun për Erjon Veliajin, do vi një moment që edhe këta do t'i thrasin ndërgjegjes, do t'i thrasin arsyes, logjikës, dhe edhe këta kanë familje, dhe këta kanë fëmijë, nuk gëzohem madje në aspektin njerëzor, nuk gëzohem për asnjë individ që shkon prapa hekurave. Jo, ashtu, ki padyshim. Në aspektin njerëzor zero. Nuk ka lidhje, kjo nuk është personale. Por të arrish në këtë pikë, të vjedhësh me këtë lloj arrogance, të përfundosh në këtë pikë që ti je kaq banal në mënyrën se si i fut duart në xhepat e qytetarëve tu, adi është e pabesueshme. Vjedhin taksat tona, i investojnë pasaj në bizneset e tyre, në cilat përjashtohen nga taksat. Pra taksat tona i investojnë si paratë e tyre, dhe kur i investojnë, marrin status special që përjashtohen nga taksat. Shiko, ti ke janë këta hajdut që i kanë bërë këto gjëra. Ti ke komunikim me SPAK-un apo jo? Dhe më duhet mendja ke një komunikim i kujdesshëm. Ti nuk ke komunikim fizik. Kam një korrespondencë që unë dërgoj dokumenta në mënyrë permanente në SPAK. I keni shkruar ju kryetarit të SPAK-ut një letër ku i bëni vetëm një pyetje, të vetme pyetje, i nderuar zoti kryetari i SPAK-ut, duke patur parasysh që të gjithë drejtorat tani më me provat që i keni aty duhen hetuar, siç po i hetoni. Kur mendoni që do ta hetoni publikisht shefin e këtyre njerëzve, kryetarin e Bashkisë Tiranës? Për rastin e incineratorit të Tiranës, të paktën mund t'i kem dërguar 7 letra të tilla, shoqëruara për herë me dokumenta të reja, me prova të reja në lidhje me implikimin e drejtë për drejtë. Ju letrat i dërgoni si dikur zyrtarisht, po përpara jo, në të dyja vendet njëkohësisht, edhe në SPAK edhe në për ambasadat e vendit apo vetëm në SPAK? I kam dërguar në SPAK të gjitha, okay. Sigurisht bëj një relacion permanent edhe për partnerët ndërkombëtar, një memo që ja dërgoj hera herës, okay, për të informuar, sepse meqë ata e konsiderojnë investim të tyre
organet e reja drejtësisë, ashtu quajturat. Sigurisht duhet ta din se çfarë ndodh. Por nga ana tjetër, për herë kam çuar dokumenta me fakte, me prova të pakontestueshme atë. Nuk kanë dalë dot një moment të thonë që un po gënjej për një fakt apo një provë, për një akuzë vetme. Dhe në raport me situatën me PSD-n, nesër do të kemi korrespondencë të radhës ku do të çoj provat e tjera në lidhje me PSD-n, me hotelin që zbuluam edhe në Dhërmi, ku këta çuditërisht persona hadi me rrog 600.000 lekë të vjetra, me 540.000 lekë të vjetra kanë ngritur hotele miliona euro në Dhërmi, në jug. Kanë fituar tendera 3.1 milion euro në Burrel. Po ku ka parë historia e Shqipërisë vjedhje të tillë më? Ku kanë parë këto një band të tillë që të vjedh në këtë mënyrë? Kaq të paskrupullt, është e paimagjinueshme kjo që ka ndodhur. Madje nuk kam nguruar të them që kur un kam qenë kandidat vitin e kaluar për Bashkinë Tiranë, kur fillimisht kam rënë në dispozicion të këtyre materialeve dhe të këtyre denoncimeve, nuk e kam besuar atë. Kam menduar që nuk është e vërtetë dhe nuk mund të ndodhë kjo. Më lutet të bëj një pyetje. Kam qenë skeptik me raport me hapjen e disa vatrave, sepse jemi në një situatë kur Shqipëria është përgjakur në sensin e vjedhjes dhe të mashtrimit dhe të arrogancës dhe të paskrupullësisë dhe të pangopësisë. Pse? Ja të makuteris, ta argumentoj. Edhe të babzis. Do me thënë, vjedhja e jashtëzakonshme inceneratorët, vjedhja e madhe e PSD-s në bashki. Më thonë që mbrapa teatrit ja, po ja dalin të bëjnë kullat. Ka dal një lajmë që thohet që zhën një kull 23 kate, i zhën fushës, kompanisë që është përfshirë në aferën e teatrit, pas premtimit publik të Edi Ramës e Derion Velia që aty nuk do kishte kull. Tani ky lajm ka 2 apo 3 ditë që ka dalë. Është konfirmuar. Nëse është i konfirmuar, nuk e di, do duhet ta shohim. Ndoshta janë hapur. Vjedhja e radhës. Mos ndoshta janë hapur shumë vatra në Tiranë. E keni aktualisht Belindi në vëzhgim të kujdesshëm gjithë territorin e Tiranës me të gjithë shtresat dhe nënshtresat që po i shkatrohen dhe vjedhen asaj me kulla me një diçka të mirë që ka ndodhur nga dita e njëjtë. Kur kanë ndodhur arrestimet për 5D-n, është hapur kudia Pandorës. Aktualisht që ne flasim, para se ty janë studio. Po. Para se ty janë studio, un vijoj të marr çdo ditë në rrjetet e mia sociale numrin tim personal dhe përmes kontakteve të mia denoncimet pa numërta. Para se ty janë studio ke ju, më ka ardhur një denoncim në lidhje me tenderin e klorit për ujësjellësin e Tiranës në vitin 2016. Që është një vjedhje 600.000 euro flagrante, ku kanë bërë sikur kanë hedhur klor në ujësjellës dhe i kanë vjedhur këto para nga një zonjë që ka punuar në UKT në atë periudhë. Që përfshin drejt për drejt Redi Mollën dhe Marik Lençatun. Pra këta individ, sepse çka ka ndodhur? Miti i këtyre radi, këta kanë terrorizuar Tiranën, këtë duhet kuptosh. Këta në 14 maj deri në 14 maj, këta kanë qenë banditët, sherifat, kaubojsat e kryeqytetit. Këta kanë dalë, kanë terrorizuar çdo qytetar që ka dashur të votojë ndryshimin. Kanë bërë presion ke ata që kanë menduar ndryshe. Kanë bërë terror në administratë publike. Kanë bërë terror në Bashkinë e Tiranës për t'i vënë në rresht për një patronazhistët dhe punonjësit për të sjellë 10 apo 20 vota me detyrim çdo njeri për Erion Velien dhe me prepotencën që kanë patur, kanë krijuar një mit të rrem që këta ishin të paprekshëm dhe këta kishin bler gjithçka. Mos harroni, fill pas zgjedhjeve, un kam lexuar për veten time që un isha bler, isha shitur zgjedhjet, po ndërtoja kull 64 në Tiranë. E gjitha e prodhuar nga makineria e Baltës, e po këtyre individëve që me këto para paguajnë media, paguajnë Carlo Bolinun që merr truallin e gjimnazit dhe e kthen në një media me Balt, me propagandë nga mjeshtri i darkë që godet opozitën. Pra ky është modeli që këta kanë instaluar në Shqipëri, që duhet të çrrënjosim. Dhe sot Adi fitoria madhe është që i ka rënë miti. Dhe qytetarët shkruajnë të lirë, të çlirët dhe sjellin informacione nga më të ndryshmet. Dhe kjo është një merit e jashtëzakonshme e këtij momenti, për hir të vërtetës, që ne po marrim informacionet jashtëzakonshme. Me thënë të drejtën kjo kuptohet, përpara se të të pyes pak për të gjithë denoncimet dhe për mekanizmin se si do kaloni ju nga denoncimi, pra ti personalisht konkurove për kryetarin e bashkisë të Tiranës. Mund ta shpëtojnë ata kryetarin e bashkisë, po mund edhe mos ta shpëtojnë. Ai mund bjerë për nëse atëherë do të bëhen zgjedhje të reja. Madje mund të jetë kryetari i bashkisë në hije teknikisht. Për nuk e bëj për këtë. Jo, po flasim bashkë, nuk është ky qëllimi im. Pavarësisht nga të tëra, bile, mirë do ishte ta bëje bile, në sensin unë që... po vazhdoj një mision të cilin e kam nisur, jam një politikan i ri, jam një djalë i ri në këtë qytet, mjaft më me këtë idenë që këta kanë investuar atje sepse na ka vrarë shumë edhe në imazh, edhe në perceptim publik, kjo ideja që këto kanë përhapur vetë që jemi të gjithë një lloj. Jo, më rjo, nuk jemi të gjithë një lloj. Jo, më rjo, nuk jemi njësoj të gjithë.
Nuk kemi asgjë të përbashkët ne me bandit, me hajdut si Erjon Veliaj, këta banditët e tjerë që janë kapur duke vjedhur etin e shoqatave apo NGO-ve artistiko-kulturore të familjarëve të afër të Veliajt apo dhe tjerëve në bashkinë e Tiranës, ka departamentet ndryshme dhe në PD që i ndjekin, unë personalisht, edhe për shkak të kodit tim personal dhe etik dhe njerëzor, unë i ri përball politikisht ati që kam rival politik në kryeqytet, që është kryetari i bashkisë, që është personi që e kam edhe si qytetar i Tiranës, pra nuk e kam vetëm si demokrat, si opozitar, po e kam si qytetar, më është bërë Tirana e pajetueshme. Është bërë Tirana e pajetueshme dhe i ri politikisht vetëm atij individi. Nuk kam refuzuar në çdo moment të merrem me goditjen në mbrez, edhe pse i kam marr nga dita e parë që jam vënë në rresht përball dhe vijoj t'i marr, nuk e kam problem nëse mendoj që më stopojnë, më motivojnë edhe më shumë, por unë personalisht po ndjek parat bashkë me ekipin tonë, me grupin e ekspertëve, parat të cilat Erjon Veliaj me shpurën e tij në bashki i vjedhin në mënyrë permanente, sistematike dhe investojnë nëpër biznese për t'i pastruar, për t'i kthyer në biznese legjitime. Tani më lejo të të bëj një pyetje, në qofse ti këtë nuk po bën Spaku, pra që mos kemi kompleks të themi çfarë bën mirë Spaku, okay, nëse ka bërë mirë një hetim, shumë mirë, kanë gjetur mesazhe, i kanë bërë publike etj etj, shumë mirë. Ama nga ana tjetër, nuk mundet kjo histori të mbyllet duke i vënë kapak me disa arrestime drejtorëve, duke bërë një vit burr këta dhe duke marr 10 milionë euro me vete kur dalin. Flasim pak për trajtimin e diferencuar tani. Natyrisht që këtë javë bëri nuk është domen i hetimit tënd, është i zotit Bardhi, edhe deklarata e tij. Problemi i në këtë rast është ky. Të gjithë deklaratat e zotit Berisha bëran vite. Pra, ajo çka Gazmend Bardhi bëri është të dokumentojë të gjithë denoncimin që ka bërë opozita në vite për përfshirjen e vllajt kryeministrit në laboratorin e kokainës në Xhibrak me dokumenta të pakontestueshme. Tani, shërbimi i madh publik u bën transparente letrat, po u bën. Nga ana tjetër, për shkak të denoncimi, sot në bashki ka rënë rufeja. Okej, okay, kam një pyetje të fundit, Belindi, për ty, përpara se të flas me Manjanin, i cili sot është në Vjenë. Pra, opozita frymën e krijoi. Bashkimin e bëri. Ka artikuluar me anë të vajzave e djemve të Brain Gainit që është gati për të qeverisur vendin. Ide të jashtëzakonshme dhe modele të jashtëzakonshme. Që është një forcë qeverisës e tashi. Natyrisht, ka probleme të tipit, për shembull, kryetari i opozitës është në arrest shtëpie, pra ka elemente, ndoshta vula e firma, vale çfarë dinamike do kenë, po them se nuk duhet të qëndroni shumë tek ajo, tek e fundit, nëse do jemi mësuar tashmë me këtë situatë, atë nuk bën më përshtypje fare, nuk bën përshtypje fare. Se ajo pastaj është një gjë që do të ndodhë. Kam një pyetje të fundit për ty. Domethënë, jemi, le të themi aty ku kemi kërkuar të paktën prej të paktën një viti që flasim në mënyrë, po një vit që jemi në mënyrë permanente që ku është opozita, duhet ngritur fryma, duhet bashkoheni, duhet vini me alternativë, duhet vini ke qytetarët edhe me zgjidhje, me oferta. Ne kemi bërë një ofertë konkrete, ka mbi 2 javë gjysmë që janë bërë amendamentet për rritjen e pensioneve me minimumin 300 euro. Është një propozim i Partisë Demokratike që prek të paktën 700.000 pensionist. Pra, hap pas hapi po del dhe programi me cilin Partia Demokratike do të garojë në zgjedhjet e vitit 2025. Ne po bëjmë detyrat e shtëpisë në një farë mënyrë për të shkuar para qytetarëve me ofertë, me ekip, me alternativë, me denoncime, pas një kompromis me qeverinë, qoftë pushtetin qendror apo atë lokal, dhe po bëjmë atë që jemi të ngarkuar për të bërë, po bëjmë okay, opozitë ndërkohë. Kam një pyetje krejtësisht në fund, se nuk mund mos ta bëj dot me që të kam këtu. 2025-a ju intrigon, ju trëmb, ju shqetson, ju motivon, motivon sa më shumë dhe madje unë uroj që mos jetë 2025-a, po të jetë 2024-a me zgjedhjet e parakoshme që Edi Rama i ka hapur për të krijuar një perceptim sikur është shumë i fortë dhe kërkon ai të bëjë zgjedhjet parakoshme, por ne si opozitë jemi gati të përballemi në çdo moment për të futur në betejë në çdo moment. Sot që flasim, në kryeqytet ju keni një kryetar bashkie të vdekur politikisht, të kalur politikisht, të mbaruar, dhe nga ana tjetër keni një kryeministër që e ka sektorët në burgun 313 i ka të ndarë në dy parcela. Një parcelë është qeveria, një parcelë është bashkia e Tiranës. Nëse ka shqiptarë që shkojnë votojnë dhe japin një mandat katërt këtij modeli, unë s'di çfarë të them, pastaj kjo është e tmerrshme, okay, pafaqshme për ne si shoqëri, për ne si qytetar shqiptar.
Të falenderoj me gjithëmër Belindi. Mirëse, mirëse vjen në program. Falenderoj ju, të premtoj që javën tjetër mund të jem këtu me dokumenta të reja. Qoftë për 5D-n, nuk të qoftë tani më nuk të e di që e bën kur aftuar. Qoftë për internatorin e Tiranës. Faleminderit. Faleminderit shumë Belindi, dashur të shikues, Belind Kılliçi, ka konkuruar për Bashkinë e Tiranës. Natyrisht tani e kuptojmë çfarë ka ndodhur. Por një